Gjykata e posaçme antikorrupsion lë në burg pa fat prokurorin e Kuksit Edmond Karriqi akuzohet se mori 2000 euro rishfet për të mbyllur një dosje droge. Arrestohen një kirurg ortoped dhe një anestezist në Tiranë. Dyshohet se morën 4 milion lek për operimin e 17 vjeçarit të plagosur në masakrën e Velipojës. Prishja e ndërtimeve paleje do të zhvendoset nga Bregdeti në Liqene dhe në Alpe, po zaptohen zonat pyjore dhe parqet kombëtare. Të hënën nisin aplikimet për administrimin e plazheve, por në Kavaj dhe në Golem, fluksi I kërkesave është më I lartë se sa numri parcelave në dispozicion. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shohim tani zhvillimet kryesore të kësaj dite. Gjykata e posaçme antikorrupsion ka lënë sot në burg pa fat prokurorin e Kuksit Edmond Karriqin. Ai akuzohet se mori 2000 euro rishfet për të liruar nga burgu një person të arrestuar për mbajtje të lëndëve narkotike. Bashkë me prokurorin u arrestuan më herët edhe shoferi I tij që bënte punën e sekserit, si dhe dy personat që kanë dhënë shumën e parave. Drejtuesi I prokurorisë së Kuksit Edmond Karriqi është lënë në burg nga gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit. Të njëjtën mas, gjyqtarët kanë vendosur edhe ndaj SUV Gegës, I cili kishte rolin e sekserit. Prokurori dhe Gega u arrestuan në 30 qershor në Kavaj, pasi Edmond Karriqi është filmuar duke marrë para në tavolinë nga vllai një personi nën hetim për mbajtje të lëndëve narkotike. Gjithçka nisi në nëntorin e 2019-s, kur në Kukës u arrestuan 5 persona pasi në makinën e tyre u gjetë lëndë narkotike tipit cannabis sativa. Fal përgjimeve telefonike, spaku arriti të zbuloj se të afërmit e personave të arrestuar I kanë paguar 2000 euro prokurorit Karriqi për të lehtësuar masën e sigurisë në detyrim paraqitje. Spak sqaron se prokurori Edmond Karriqi dyshohet se kërkoi e mori nga të afërmit e personit që kishte nën hetim, Ramadan Dedja, shumën prej 2000 eurosh, duke premtuar një masë sigurimi personal në favor të tij. Karriqi u arrestua me urdhë të prokurorisë së posaçme kundër krimit të korrupsionit 3 ditë më parë në Kavaj, bashkë me shoferin e tij SUV Gega, si të dy personat e tjerë, Dritan Dedja në Emirjan Beun. Ndaj tyre rëndon vepra penale korrupsion aktivi gjyqtarit, prokurorit e funksionarëve të tjerë të drejtësisë të kryer në bashkëpunim. Tre persona kanë përfunduar në pranga para ditën e kësaj të shtune, dy prej të cilve janë mjek në spitalin e traumës këtu në Tiranë. Kirurgu ortoped Serdi Memini dhe anestezisti Ervin Sulaj dyshohet se kanë marrë një shumë parash për një ndërhyrje kirurgjikale. Policia sqaroi se dy mjekët operuan djalin 17 vjeçar I cili mbeti I plagosur në gjuhë në masakrën e Velipojës. Babai I të miturit besohet t'i ketë dhënë kirurgu dhe anestezistit 377.000 lek dhe 55 euro, të cilat më pas janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Të treta arrestuarit akuzohen për korrupsion aktiv dhe pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike. Pas bregdetit, fadromat do të prishin ndërtimet paleje edhe buzë liqeneve në Alpe apo në parqet kombëtare. Kreu I kadastrës shtetërore, Artan Lame, lajmëroi shtrirjen e aksionit për të pastruar këto zona, duke u bërë thirrje bizneseve që të ndalin zaptimin e pronës publike. Aksioni shembjes së ndërtimeve paleje që ka nisur fillimisht me zonat bregdetare, do të shtrihet në mbar vendin. Kreu I kadastrës Artan Lame ka paralajmëruar nga Pogradeci se nuk do të tolerohet asnjë ndërtim I palishëm nga veriu në jug. Sipas tij, jo vetëm via bregdetare është vënë në zaptimin e ndërtimeve paleje, por edhe zona të tjera turistike liqenore, zona pyjore e parqe kombëtare. Para misionin realisht spastrues të plazheve të zona ku dyndja dhe interesi ka qenë më I madh dhe që ka bërë që kjo dyndje mbivendosje ndërtimeve më shumë I prishin punë njëri tjetrit se sa përfitojnë nga njëri tjetri, dhe dyta ishte një thirrje për të thënë ndaloni se pastaj do vi dita që do ju vi fadroma ke dera dhe pastaj është e kot të qajmë të bërtasim sepse nuk kam zgjidhje. Ai objekt ky, ai tjetri duhen prishur. Ndërtime pa leje shqiptarët kanë bërë dhe vazhdojnë në shumë raste të bëjnë
në gjithë territorin e Republikës. Nga Pogradeci, ku ishte I pranishëm në legalizimin e një palati, Lajme tha se edhe këtu nisi legalizimi I palateve të braktisura, pronarët e të cilve kam falimentuar, dhe në mungesë të legalizimit nuk mund të shesin dot as apartamentet që kërkohen nga qytetarët. Po nuk u bën bashk banorët të paraqiten të nxjerrin një përfaqësi aty ku nuk kanë fare ndërtuesin, ku janë vetëm banorë, pra I ka braktisur fare ndërtuesin. Po nuk u bën bashk të paraqitin të nxjerrin një përfaqësi, na sillin një arkitekt ose një jurist që ditë ja u mbledhi letrat, që di me gjithë ndihmën tonë nuk e mbarojnë dot procesin. Prej disa javësh në të gjithë vendin, vijon operacioni për lirimin e hapësirave të zaptuara në vijon bregdetare nga çadrat e shezlongut pa zotëruar leje. E për këtë janë proceduar penalisht edhe administratorët e hoteleve përgjegjës. Gjatë gjithë javës së ardhshme, duke nisur nga e hëna, bizneset mund të aplikojnë për lejen e shfrytëzimit të plazheve, por në Kavaj fluksi I kërkesave është më I lartë sesa numri I parcelave të ndara në bregdet. Të hënën, Ministria e Turizmit do të rihap aplikimet për të gjithë operatorët që nuk arritën ta kryenin këtë proces për t'u pajisur me leje plazhi. Nga Kavaja, ku zhvilloi një takim me bizneset e fushës, ministri Blendi Klosi tha se aplikimet do të qëndrojnë të hapura deri në fund të javës. Ajo që është rëndësishme është të theksojmë që 22 parcelat që janë pa aplikuar do duhet nxitet qytetarët që të aplikojnë, besoj ditën e hënë asiku do ta rihapë aplikimin për periudhë 5 ditore. Për të nxitur aplikimet dhe për të plotësuar të gjithë sipërfaqen e menaxhuar në bashkinë e Kavajës. Sipas të dhënave në bashkinë Kavaj ka një problematik pasi ka më shumë aplikime se sa ka parcela në dispozicion. Në territorin e bashkisë Kavajës kemi 238 parcela, nga të gjitha 183 janë parcela të menaxhuara dhe 55 janë parcela publike. Nga këto parcela 183 që janë menaxhuar kemi 198 aplikime, atë që ka aplikime më shumë se janë parcela. Edhe një ditë më parë, ministri pranoi vonesat në procesin e pajisjes me leje për shfrytëzimin e vijës bregdetare, por kjo vonesë sipas tij erdhi për shkak të procesit zgjedhor. Tashmë gjithë situata e paqartësisë në plazhe pritet të zgjidhet gjatë javës së ardhshme. Katër makina u përplasën pas ditën e kësaj të shtunën në aksin rrugor Lezhë-Shkodër. Aksidenti ndodhi në afërsitë të fshatit të Mab. Nga goditja e fortë, njëri prej një automjeteve doli nga rruga, ndërsa morën dëmtime në trup 4 persona. Të plagosurit u dërguan me urgjencë drejt Spitalit të Shkodrës dhe atij të Lezhës për ndihmë mjekësore. Shkak për këtë aksident të katërfisht, dyshohet se u bë shpejtësia e lartë, si dhe një parakalim I gabuar I njërit prej mjeteve. Ministria e Infrastrukturës, Belinda Balluku, ndoqi nga afër e curinë e punimeve në rrugën në Korçersek. Ajo tha se ky investim pritet të përfundoj përpara afatit. Rruga Korçersek do të përfundoj përpara afatit. Premtimi u bë nga ministria Belinda Balluku, e cila inspektoi curinë e punimeve. Në këtë vepër publike, kanë përfunduar 57% e punimeve inxhinierike. Është një kantier me të vërtet I cili jep shpresa që do të mbyllet para afatit. Kjo është një kontratë e cila përfundon zyrtarisht në tetor të vitit 2022, sigurisht do të përfundoj para kohë, për shkak se puna këtu ka ecur mirë, kontraktori është një kontraktor me eksperiencë. Rruga Korçersek në përfundimin e saj do të shkurtojë ndjeshëm distancën duke bërë që segmenti të përshkruhet për afro 20 minuta. Ky segment rrugor ka një rëndësi të veçantë pasi zona frekuentohet për gjatë gjithë vitit nga pushues dhe turistë të huaj. Opozita I bëri thirrje prokurorisë së posaçme antikorrupsion që të arrestoj kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Sipas Partisë Demokratike, Veliaj shpërdoroi detyrën me prishjen e teatrit kombëtar. Gjykata kushtetuese foli qardje. Se çdo vendimarrje për teatrin kombëtar ka qenë antikushtetuese ndaj kushdo që është kapur në flagrancë për korrupsion aktiv dhe për dëmin financiar miliona euro të shkaktuara nga prishja e teatrit kombëtar. Kushdo që ka abuzuar me pushtetin duke filluar nga Edi Rama, Erjon Veliaj, çdo nënpunës në administratë që është bërë pjesë e vendimarrjes antikushtetuese antiligjore, çdo punonjës policie që u përfshi në aktin e dhunës së shëmbjes barbare, duhet sot të përgjigjet para drejtësisë. Të gjithë duhet të jenë të barabartë para ligjit dhe sot SPAK
duhet ta tregoj këtë duke arrestuar me njëherë Erion Velian, autorin dhe përgjegjësin direkt të shëmbjes së teatrit, i cili ka shpërdoruar detyrën. Kancelaria Gjermane Angela Merkel dha një mesazh të fortë të mbështetjeje për Ballkanin Perëndimor, të cilin e quajti një fqinjë të afërt dhe pjesë të Evropës. Në mbyllje të procesit të Berlinit, ajo kërkoi tejkalimin e problemeve të trashëguara nga e kaluara. Përpara se të përmbyll një nga nismat më të rëndësishme të saj në politikën e jashtme, të ashtu quajturin procesi i Berlinit, Kancelaria Angela Merkel i është drejtuar me një mesazh liderëve të Ballkanit Perëndimor, duke kërkuar pajtim dhe tejkalim të së kaluarës. Merkel po ashtu nënvizon se ardhmja e rajonit është e pa alternativë dhe i përket Evropës së Bashkuar. Në Ballkanin Perëndimor ka ende shumë sfida, mosbesim dhe nacionalizmat ende nuk janë zhdukur, ndërsa kontestet bilaterale mund të shpërthejnë në çdo çast dhe prandaj nevojitet pajtimi. Kjo do të thotë i kalimit të kaluarës dhe bërja e gjithçkaje që është e mundur në mënyrë që gjeneratat e ardhshme të jetojnë në paqe. Ballkani Perëndimor është fqinjë drejt për drejt i BE-s, është pjesë e Evropës ku plagët e luftrave ende nuk janë shëruar, ndërsa shumë qytetarë në atë rajon jetojnë edhe në Gjermani. Vendet e Unionit duhet të kenë interes për zhvillim të qenë në Ballkanin Perëndimor dhe jemi përgjegjës për këtë. Më pas Korrik, kancelaria Gjermani do të bisedoj për herë të fundit me kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit, i cili nisi në gushtin e vitit 2014. Atë kohë, Shqipëria sapo kishte marrë statusin e vendit kandidat, ndërsa Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi e kishin siguruar. Nga ana tjetër, Kosova dhe Bosnia-Hercegovina po bisedonin për përmbylljen e marrëveshjes së asociimit stabilizimit, e cila do të nënshkruhej një vit më pas. Memli Krasniqi është kryetari i ri i Partisë Demokratike të Kosovës. Në mbledhjen e konvendës ai mori shumicën e votave duke premtuar rimëkëmbjen e partisë pas një procesi reflektimi nga të gjithë. Arestimi i shkrerve më të lartë të UÇK-s nga gjykata speciale me selinë në Hagë ndryshoi thellësisht panoramën e zhvillimeve politike në Kosovë. Partia Demokratike shkoi në zgjedhjet e fundit parlamentare me një kryetar në detyrë, ndërsa tashmë do të drejtohet nga Memli Krasniqi. Në konventën e sotme, ku morën pjesë 476 delegat, vetëm 7 prej tyre votuan kundër kryetarit të ri, i pari që nuk ka marrë pjesë në luftë. Në fjalën e tij, Krasniqi premtoi se partia do të rimëkëmbet duke i qëndruar besnike rrugës së Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Por ne nuk ndalem dhe nuk do të ndalem e asnjëherë, edhe pse nuk është as pak e lehtë të trasohet tutje rruga e Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Një rrugë jo që nisi kur ata ishin shumë të rinë në luftën për çlirimin e vendit, e të rinë themelimin dhe udhëheqjen e partisë tonë për ndërtimin e shtetit. Duke ju referuar rezultatet të dobët, sidomos në zgjedhjet e fundit parlamentare, kryetari i Partisë Demokratike theksoi nevojën për reflektim. Ne sot jemi në opozitë. Përveç atyre që i thash, kanë qenë edhe gabimet tona që i kanë kontribuar kësaj situate. Ndoshta s'kemi mundur ta lexojmë drejt sakt kërkesën e disponimit në votuesve, prandaj edhe në dy palë zgjedhjet e fundit nuk i kemi marrë mjaftueshëm shtetin e tyre. Reflektimi është i domosdoshëm, sepse nuk mund të vazhdojmë edhe më tutje krejt njëjtë. Memli Krasniqi u bashkua në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës në vitin 2004, duke u dhëhequr fillimisht Rinin Demokratike. Mëtej u emërua këshilltar politik i kryeministrit dhe zëdhënës i qeverisë, ndërsa pas rizgjedhjes si deputet në vitin 2010, u emërua në krye të Ministrisë së Rinisë dhe Sporteve. Në vitin 2017, Krasniqi u rikonfirmua sërish si deputet dhe prej atëherë shërbeu si kryetar i grupit parlamentar të PDK-s. Tre artiste sollën në mbrëmjen e së premtes një koncert të veçantë në Kalan e Gjirokastrës. Tingujt e muzikës klasike ndryshuan atmosferën në qytetin e Gurt duke tërhequr vëmendjen e turistëve. Notat e muzikës klasike ngjallën emocione mbrëmjen e të premtes në Kështillën e Argjiros në Gjirokastër.
turist vendas dhe të huaj, patën mundësi të ndjekin një trio nga Kristina Petrollari, Dorina Laro dhe Suela Piciri, të cilat solën tingujt e muzikës unike të kompozitorit Argentinas, Piazzolla, të interpretuara plot virtuozitet në festivalin Giro Klasika. E gjithë sa periudhët vështirë për ne muzikantët, gjetëm skenën, gjetëm Gjirokastrën, me shumë pritje në këta mbjenë të mrekullueshëm. Sot është një kënaqësi e veçantë, sepse ne prezantuam në qindjetorin e Astor Piazzollës, kompozitorit Argentinas, në Fran Botërore, gjithë pjesë më të madhe të vepritarisë të kryetarisë të ti. Për mua është një kënaqësi e madhe, sepse ndava skenën me një mikeshën tim e violiniste, shoqe e një jete, është përse të rikëtemi sa më shpejt në Gjirokastër me një edicion tjetër të Gjiroklasikës. Koncerti instrumental, organizuar me mbështetjen e Bashkisë Gjirokastër dhe Ministrisë së Kulturës, krijoi një atmosferë të veçantë në Kala, duke ju shtuar aktiviteteve të larmishme të fundjavës. Sot që një natë e kërshme, erdha me kënaqësi ta ndiqja këtë. Në natë pa do të përgëzoj Bashkinë e Gjirokastër për aktivitetet të tira, sepse Gjirokastra vërtet ka fol, po ka dhe instrumentist shumë të mirë që i ka dhënë vjedhje dhe gjallërisht në qytet. Ndjej përditem shumë kënaqësitë e artit, pjesë të cilat duhet të bëhen si thoj ushtim shpirtëror për njerëzit, ne ndjejm përditem shumë. S'është kjo e gjitha, sa rëndësi për mua merë kur një koncert i bukur orkestral si që ishe sot, ne ndjejmë dhe shiojmë në Kalane Argjiros. Festivali i muzikës klasike është tashmë një traditë e përvitshme në Gjirokastër. Ngjarje të tilla synojnë jo vetëm përcjelljen drejt publikut të muzikës klasike, por edhe tërheqjen e turistëve në qytetin e Gurt. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe në takofshim.